Të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare, bashkive, subjekteve politike, organizatave jo fitimprurëse, mësues, nxënës dhe qytetarë. Të nderuar zotëri zëvendës ministra, i nderuar drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, të nderuar përfaqësues të policisë së qarkut të Shkodër. Faleminderit që sot jeni këtu dhe merrni pjesë në këtë aktivitet sensibilizues për një mjedis më të sigurt. Prefektura e qarkut të Shkodër, në bashkëpunim me drejtorinë arsimore rajonale, ka ndërmarrë një nismë në motun "Shet diçka, thuaj diçka", nismë e cila është në të mirën e gjithë komunitetit në qarkun tonë. Tashmë është koha që të merremi me gjërat që na bashkojnë dhe jo me gjërat që na ndajnë. Siguria dhe rendi publik në qarkun tonë është diçka e cila duhet na bashkojnë dhe jo të na ndajnë. Krimi, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën, nuk ka ngjyrë, nuk ka fe, nuk ka politikë. Krimi ka vetëm një qëllim, të vrasë shpresën. Ndaj sot, ne jemi të gjithë këtu, brezi i ri, përfaqësues të kulteve fetare, qytetarë, punonjës të policisë për të bërë një luftë kundër krimit të organizuar. Jemi të gjithë këtu për të ndërtuar një marrëdhënie të re mes komunitetit dhe policisë së shtetit. Jemi këtu për të gjetur format e bashkëpunimit me qëllim që të mposhim të keqen dhe të krijojmë një ambient më të sigurt. Jemi të gjithë këtu në mbështetje të policisë së qarkut të Shkodër, pasi ajo e vetme pa ndihmën e të gjithë me ne nuk mund ta luftojnë si e sa duhet krimin. Nën motun "Shet diçka, thuaj diçka", duam të sensibilizojmë të gjithë komunitetin e qarkut tonë që të bashkëpunojnë me policinë e shtetit dhe rastet e paligjshmërisë ti denoncojnë në numrin papaket 112 apo siç e dimë në numrin 129 të komisariatit digital, apo në çdo mundësi tjetër, se vetëm kështu mund të garantojmë një të ardhmen më të sigurt për fëmijët tanë. Denonconi çdo paligjshmëri dhe ju siguroj se do ju ruhet anonimati. Denonconi dhe ato që zbën detyrën e tyre në policinë e shtetit. Sot në këtë orë, në të gjithë qarkun Shkodër, në 5 bashkitë tona, në të njëjtën kohë po ndodh një sensibilizim ku nxënësit e shkollave të mesme janë prezent duke shpërndar disa fletpalosje me shkrimin: "Siguria, kontributi i të gjithëve, mbështesni policinë e shtetit për të luftuar paligjshmërinë, bashkë për të krijuar një ambient më të sigurt." Kjo nismë do të jetë një triumf, pasi nismëtarët dhe përqyesit e nismës janë të rinjt. Ata janë fuqia dhe bashkë mund të shemin muret e së keqes dhe të ndërtojnë kalan e shpresës për të gjithë banorët e qarkut Shkodër. Dhe të gjithë bashkitë tona, pas pak nxënësit e shkollave të mesme dhe ato nënvjeçare, do të sensibilizojnë të gjithë komunitetin nëpërmjet shpërndarjes së fletpalosjeve dhe posterave për të përcjellë një mesazh të vetëm. Të iniciojmë së bashku me të rinjt këtë nismë, pasi gjatë kësaj periudhe në takimet tona me banorët e qarkut Shkodër, kryefjala ka qenë vetëm siguria dhe rendi publik. Këto takime dhe këto shqetësime vijnë nga të gjitha nivelet dhe shtresat e shoqërisë tonë, fetare, politike, shoqërore dhe jo vetëm. Ajo që unë garantoj sot është që Shkodra sfundmi ka një vëmendje të shtuar nga qeveria shqiptare, duke filluar me policinë e shtetit dhe jo vetëm, por dhe me aktivitetet dhe me projekte të tjera të cilat do të mbështesim qarkun tonë në të ardhmen. Qarku Shkodër duhet të jetë i sigurt dhe i aftë për të garantuar një shoqëri dhe një mjedis me qetësi dhe harmoni. Të gjithë vizitorët e qarkun tonë duhet të ndihen të sigurt gjatë vizitave të tyre në qarkun tonë. Dhe kështu ne do kemi shpresë më shumë, një mjedis më të sigurt, familje më të sigurta, biznesi më i sigurt dhe shpresa që është gjëja kryesore që sfundmi është vrarë në Shkodër. Por fal bashkëpunimit që të gjithë neve do të japim policisë së shtetit në bashkëpunimin tonë, neve të gjithë bashkë do arrim të krijojmë një ambient më të sigurt. Ju faleminderit shumë për pjesëmarrjen sot këtu. Përshëndetje të gjithëve. Jam emocionuar, por ndjej edhe një përgjegjësi të dyfish sot, pasi tematika që jemi mbledhur dhe që duam të jetësojmë është shumë e rëndësishme, jo vetëm për ne, por për gjithë komunitetin. Çdo i ri dhe re do që të jetojë në një komunitet ku dita dhe nata kalojnë pa probleme, ku siguria nuk vihet në pikpyetje dhe ngjarjet e shëmtuara janë inekzistente. Po fatkeqësisht, ka raste të cilat e prishin harmoninë e një komuniteti. Kjo mas të rinjsh që janë mbledhur sot këtu së bashku duan qetësinë, duan paqen, duan sigurinë në shkollë, në rrugë, në lokale e në shtëpi, por sigurisht që të kërkosh, duhet edhe të kontribosh për t'i arritur këto. Roli jonë në këtë nismë
është thelbësor, pasi zëri jon, forca jon, është më e madhe se fuqia e së keqës. Sot jemi këtu me një qëllim të vetëm, të kontribuojmë sado pak për sigurinë tonë. Dhe kjo arrihet duke mos qëndruar indiferent, por në nismën sheh diçka, thuaj diçka, të mbështesin policinë e qytetit dhe qarkut tonë. Të krijojmë ura bashkëpunimi mes policisë, shkollës dhe qytetarëve. Ne të rinjt jemi fuqia e ndryshimit, jemi nismëtarët e fillimit të një marrëdhënie të re mes policisë dhe komunitetit. Ne jemi lajmi i keq për krimin dhe shpresa për një të ardhmë më të mirë. Ndaj sot, në 20 të vetëm, të ftojmë të gjithë bashkëmoshatarët tanë, prindrit, motrat dhe vëllezërit, që të gjithë së bashku të jemi në krahun e policisë, në krahun e ligjit, pra në krahun e drejtë të historisë, cili do prej nesh që e do qytetin, e do shkodrën, e do ligjin, të mos heshtë, por të denonsoj çdo rast palishmërie në numrin pak pages 112 apo 129, si dhe në aplikacionin Komisarati Digital, por edhe në çdo formë e mundësi që ofron policia për bashkëpunim. Ky mesazh le të shkojë në çdo derë, në çdo lagje, në çdo cep të qarkut ton, por edhe më gjerë, një ftesë për Shqipërinë, për të rinjt anëmban Shqipërisë, për krahni policinë, ndihmojeni ata që në shkollat tona të mos dëtërojë e keqja, por paqja, libri dhe shpresa. Ju faleminderit. Nderuar zoni prefekt, të nderuar përfaqësues të Konsilit Fetare, të nderuar zotrin zonës ministra, të nderuar përfaqësues të bashkive, të nderuar pjesëmarrës. Është pikërisht kjo mënyra e duhur për të qenë një hap më afër nesh. Iniciativë shumë domethënëse e ndërmarrë nga prefekti qarkut. Iniciativë që duhet përqafuar nga të gjithë, pasi policia është në luftë të pandërprerë me krimin, por pa mbështetjen tuaj e ka më të vështirë. Me moton shet diçka, thuaj diçka, policia amerikane ju drejtua popullit për të implementuar filozofinë e policimit në komunitet. Format të ngjashme kanë përdorur homologët tanë në të gjithë botën për të fituar besimin e qytetarëve. Po pse një hap i tillë është më i sigurt për ju dhe për ne? Sepse indiferentizmi nuk është mënyra e duhur dhe aq më pak heshtja kur përballemi me krimin. Siguria është një kontribut i secilit prej nesh. Jemi qytetarë të këtij vendi dhe kemi përgjegjësinë e sigurisë të personit krah nesh dhe përballë nesh. Ndihmo dhe përcjell informacionet policisë, sepse në këtë mënyrë ne vim pranë jush më shpejt dhe parandalojmë pasojat, të cilat mund të kenë pasur një drejtim fatal. Tërheqja dhe mospërfshirja është mënyra më e thjeshtë, por padyshim është mënyra më e pasigurt. Shpërndarja e përgjegjësive nuk tregon mbështetje. Në rast se qytetarët veprojnë për atë çka shohin, përcjellin informacion, kanë bërë hapin e duhur, hapin që sjell siguri. Numri 112 dhe 129 që keni në dispozicion është aq i lehtë sa edhe fjala juaj. Fol dhe ruaj sigurinë, për të cilën po luftojmë të gjithë. Numri 112 është zëri yt. Ne jemi këtu, jemi pjesë e juaja, askush prej jush s'është vetëm, ndaj jemi këtu për të ndihmuar dhe për të na ndihmuar që të rrisim parametrat e sigurisë dhe të jetës. Denanconi në numrin 112 apo në Komisariatin Digital. Rastet e palikshmërisë në çdo fush ku konstatoni palikshmëri, por jo vetëm. Denanconi punojësit e policisë që smeritojnë besimin tuaj, që smeritojnë të paguen me taksa tuaja, që shpërdorojnë besimin tuaj. Ju garantojmë reagim të menjëhershëm dhe të paanshëm. Për janari dhe deri sot janë dhjetra e qindra raste ku qytetarët në të gjithë vendin tonë kanë denancuar palikshmërinë në fushën e narkotikëve, të arëmbajtjes pa leje, organizimit të lotarive të palejuara, krimeve mjedisore, në parandalimin e konflikteve me pasojat të rënda të jetës dhe në fushën e sigurisë rrugore. Tashmë, qytetari është aleati më i rëndësishëm i policisë shtetit. Besoni dhe na mbështesni. Bashk mund të bëjmë më të mirën për të ardhmen e vendit dhe të fëmijëve tanë.
Ju falenderojmë para prakisht dhe jemi sigur se bashkëpunimi do të rezultojë sukseshëm. Ju falenderit. Atje unë jam shumë i bindur që gjithë bashkë do ja dalim. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot prezent këtu dhe në shenjë solidariteti dhe sensibilizimi të gjithë bashkë do të bëjmë një hecje në pedonalin Kol Idrumeno dhe pastaj do të shpërndami. Falenderoj shumë, shumë të gjithë dhe për jush. Ничего, пару вопросов. Замать, там, а?